Mettest du? Puna. Oște. Polu. Se provokuse? Nuk e thot më provokimi. Aja të thonë vërtetën që kanë dje. Ha. Provokuse nuk është provokus. Është nëzirë të vërtetën. Edhe, kur tërhi që thot, jo të këmë provoku, ashtë të rajt. Absolut. Ashtë të rajt. Sepse ashtë të dosh me morë të vërtetën prej teje. E kur e godet të vërteta, i dhem. E vërteta të dhem. Sa do që e më shefin, sa do që aktrojnë, t'ja thush të vërtetën, i dhem. Shtu që provokusi, nuk është provokus, për është të dosht me morë të vërtetën prej teje. Shtu dosht me të nëzirë. Është koha me reflektu. Që shë reflekton, tu e thonë, tu e shprej, tu e ndji, tu fol me vetin. Tu mos u dërzu. Në asni moment. Të mos e prun vete asni energji, asni ndje negative. Tu imaginu sana që s'ka ndodhë. A jo kër janë edhe më shumë. Reflektim. Po. Unë në mënyrën, matë të kjartë, këmë dhanë, ja këmë dhanë mesajë. Tu është më mbroj që ata që e këtë? Po ato, absolutisht. Jo personin, ata që e ke thonë. Absolutisht. Se ata që e kanë thonë, nuk e kanë mbrojt. Edhe sot, si janë, gjendje halo me vërtetu. Jo që dhe e thonë, duhet besum prej te njëherë, dyherë. Duhet me reflektu. Mi ashtë një njërit kryë, që për një me, është ashtu. Edhe në djenë, është ashtu për një me. Jo të u bo filmë, se unë e dje, i thash edhe lumit, lëmbardhë, unë konsiderove si një peshk u bona për ty. Thash e ku moj dorën, në prajmë, jo që s'më dha fjore se më isha me ndërhy, ta shkom moj dorën me ju bashkan gjitë Santianës, që do shti me thonë, për të që e fa për ti. Po, e ula dorën se... Shtë marrë një ujë. A vëdam? E kësha morë adhone një ujë. E ula dorën se... Nuk do shta me të godit në prajmë, nuk do shta me dalë në prajmë. Nuk do shta mu bo shembul për banort dhe thonë që u bo Adri si Lëmbardin prajnë me full. Dhe shatë kujtohet njavën e parë. Këta që për e thamë nuk i bje mas shpinës, ja këmë thonë në si pra. Republika e ka një, ata që e kam parë. Asha të kujtuat në promë, një avën e parë, thash kur ke ardhën, shtratë e omen. Dhe është dësha me ditë për ty, qka ti për në me ndjenë. Thash e therë më olbën, e ullëm. Gjesi, të thira suqove.
Sa therëm Albën e ullëm, thash, Albën e shtenë me kazu qka ndjen edhe qka me ndëm. Pa. Thash, ajo i tha, fjolët e vita që ka interes e këshurë si shok. Ok, thash, Albën. Thash, vazhdo, me i ta veç me lumbardin. Edhe tash lëm. Fillova me i kallëzu për tashni edhe për reflektimin. O më tha. Nuk du kështo se du me bo pak ma interesant se del. Ma interesant në prime e del ma interesant të publiku. Po. E po, që kjo nuk e ka për një me. Nesrit, si jam qu, e kum taku Albën në koridor, aty e para vecës, thash Alba, thash, ma ban halal, që po morë një pytje, thujnë za në pytje, që kom pytje, ma ban halal, thash që je, nështë ta jeni impresion, ose e ndi e nga cmume prej meje. Ma ba halal. Jo, tha s'ka gjo, mos ta njën. Thash, unë e ndi, thash me t'kërku. Ma ba halal se, nëse, veç njëherë, thash, t'ka shumë e një që po të shtinë sikilet, ose po të bëj presia në thujnë za. Thash, unë e du, prej te me më thonë halal, me zemë. Jo, tha halal e kipë. Thash se kur më thash sa përmeni, kur njit mu. Thash kur s'ka me ta përmeni. Edhe nuk e kum përmeni kur. As kësoj? As lume. Edhe kjo është e vërtejta. Uja. Bini. Qa, brut. Edhe, për që ato, i thash lumbard, nuk dush, me reflektu në kësi mënyra, se unë stu më bosit e me dalën prajme, me t'godi. Qëta, kallë, qëta. Një sekund. Më stani. Ash nuk jam, asë personi që du me dalë, pëse është asë të? Ha? Pse se u konë. E që kjuna? Ha. Që është në gjëtë? Ha, ok. Se në gjëtë mos, shkoj. Po që pa? A, ka cigare besë? Kërë i bërë porësi kështë së dëmbe? Po... O zamë. Ka do të nëjë sa në gjo? Do mu i mbaur një ga. Edhe besi. Edhe yme. E du ma sa nëjë një mendim të ndën. Thashë kujdes. Mësë këdit i pari, thashë se kom. Ku me t'kallëzu. Jo, mendime pa lidhe, pa argumente. Kam. Më tha edhe ty të pas në thonë, ta shpëllëm barë edhe mund, dhe thamë. Ashtë mësëm, mësë dhe në prajmë, ta shme godit, pa argumente, vish me ndime të kota, tua. Ta shë, se edhe one mëj më të përgjith, ta shme argumente, edhe të sakta. Ashtë se si më përzën që të cilmoj, për kanë heqë. Heqë. Qa menon të... Për ata une pi fillimi dhe hun po që se ka. Aja është ketë tjetër tim. Aja është ketë tjetër tim. Edhe si kumë dërhy kur, pa kumë lanë vetën me bu. A din, a bedin ketë. Kumojt une mërësin teme, karakterin teme, zemën teme, që kam, s'ka pas nevoj. Se unë di që bohet del, vet. Po, që kështë e bu te? Te që tashë kështë, si Adri. Lujen anësh.
Nëse njerët thot, zdu, zdu, shok, shok, shok. Me plot sinceritet, thot. Më shumë herët më thonë, diçka për Alba. Po qa menon? Qka menon kështu? Unë menoj që... Alba... Nuk është që... Nuk ka pëlqen. Ndihet e rezervume... Për do x rastën. Është në presja, gjithë shkafet. Ose arre. Esenca nuk është ti me dit për Albën atë ndjenë, asë ndjenë, jo. Sepse ajo shifët. Absolut. Ajo shifët, edhe në ndjenët. Nësem. Në rëndësishmë është që ti mos mundohë, ti me reflektu. Ti dush me reflektu. Ti dush me kalzu. Kërejtve që kanë dijen. Ti dush me liftu negativitetin në dashni. Ata që dojnë me të bakuar, tha. Ata njerës që dojnë me i thynë dijenjat e dikujve. Qëto është esenca. Edhe esenca e vetë më është që ti dush më konë i qëndrushëm edhe në deklarata, edhe në fjallë. Mëndimin të ndasë, që më konë i qëndrushëm? I konë i qëndrushëm. Po, dush me reflektu tash. Dje, një akum njësë temës, do më thonë, karo i pori. E porja. Në temë. Në temë. Karo. Kjo ka me vazhdu. Une, temën, këmë thonë, e këmë bonë deklaroten prime, që dojmë bruj edhe tasha dhe maherë që kime kuptu pse. Po me mbrojten, me gjitha që i kom. Po, si kum shpri, ama... Së këtë reflektu. Po. Po, njëri duhet me reflektu, edhe kur ti shë,